Çarja në grupin e demokratëve që mbajnë logon e PD-s vazhdon të thellohet. Tetë anëtarë të kryesisë, mes të cilëve Enkelejd Alibeaj, Taulant Zeneli e Kreshnik Çollaku, kanë propozuar emërimin e rreth 40 kryetarëve të degëve të PD-s. Poste këto të cilat kanë qenë vakant prej muajsh për shkak të largimeve drejt Saliberishës. Sipas tyre, emërimet mund të bëhen me vendim qarkulluese, nuk është nevoja të mblidhet kryesia, por bie në sy mes lëvizjeve edhe shkarkimi I deputetit kritik me ish-kryetarin Basha Saimir Koreshi nga posti I kryetarit të PD-s në Lushnja. Këto lëvizje janë cilësuar në shkeljet statutit nga Gazment Bardhi, I cili ka sjellë vëmendje se organizimi I partisë është kompetencë e sekretarit të përgjithshëm. Si sekretari I përgjithshëm, nuk kam dieni për një propozim të tillë, pra nuk jam vënë në dieni paraprakisht, ndërkohë që organizimi I Partisë Demokratike është përgjegjësi statutore e sekretarit të përgjithshëm. Me sa duket, kanë vendosur të ushtrojnë kompetencat një grupi caktuar individësh, kompetencat e sekretarit të përgjithshëm, janë në të drejtën e tyre, ashtu si që sekretari I përgjithshëm është në drejtën e tij për të qëndruar strikt zbatimit të statutit të Partisë Demokratike. Duke bërë të qartë se nuk do t'i pranojë emërimet e kryetarëve të rinj të degëve të PD-s, Bardhi ka përsëritur se duhet mbledhur Këshilli Kombëtar për të caktuar komisionin që do të organizojë zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike. Komisioni zgjedhor I partisë emrohet, miratohet nga Këshilli Kombëtar. Por gjatë kësaj jave, Gazment Bardhi ka argumentuar se zgjedhjet për kryetarin e ri të Partisë Demokratike nuk mund të mbahen në 29 korrik, pasi nga 71 kryetar degësh që duhet të ketë Partia Demokratike, në detyrë janë vetëm 29. Arsyeja tjetër statutore që ka paraqitur Bardhi si pengesë për zgjedhjen e kreut të PD-s është fakti që shumica e anëtarëve të komisionit zgjedhor I janë bashkuar Saliberishës. E duhet bërë një komision I ri, I cili miratohet vetëm nga Këshilli Kombëtar.